edhe nga, se them, edhe nga këqyrja e videos, pash një atentator shumë jo profesional, sepse zjatja e dorës me ato lloj pistolete ndar krahërorit tregon që nuk është një person i stërvitur në polici apo në ushtri. Pra, sepse një nga gjërat e para që mësohet në këto akademitë e sigurisë është që arma duhet të qëndrojë sa më afër trupit dhe me duhet mbajtur me dy duar. Pra tregon një shenjë profesionalizmi sepse nuk lëviz. Dhe goditja në qitja në kokë tregon edhe një gjë tjetër, sepse vrasësit profesionist nuk qëllojnë kur në kokë, në fytyrë, sepse viktima duhet të identifikohet nga porositësit. Kjo tregon dhe një element tjetër që atentatori nuk është profesionist dhe ka motive urrejtje apo nuk di si ta cilësoj motivin, por nuk duket që është një gjë e ftohtë. Nuk është një gjë që e planifikuar në kohë e tjerë e tjerë. Kjo tregon që ka element jo profesional. Por jo profesional ka qenë policia e shtetit e cila nuk ka rritur të ngrejë direkt posto bloqet për të bëkuar hyrje dalje të shëngjinit.